Përshëndetje Naim. Faleminderit shumë për kohën dhe për gatishmërinë. Si pat këto reagime, kundër reagime, deklarata, kundër deklarata, përgjigje, kundër përgjigje ndërmjet Gjermanisë, vi realisht edhe SBA-s pak a shumë? Po, në fakt atë deklaratat e ambasadorëve amerikanë, më falni, më shumë kanë të bëjnë me diçka tjetër sesa me direkt me Kosovën. Kjo për arsye se ne dim për shembull që Serbia është një eksportuese sidomos e plumbave në Ukrainë, pastaj e pam që apo së fundi jemi dëshmitar të disa informatave që nga Serbia po shiten armë edhe në Izrael. Dhe tashti duhet ta kemi parasysh që ambasadori Hill në përshkrimin e punës e tij i ka pikrisht marrëdhëniet me shtetin ku ai është i deleguar. Në anën tjetër e pam edhe deklaratën e ambasadorit amerikan në Kosovë, që në fakt ishte pikrisht ajo që përmban edhe ajo letra e famshme e Biden, ku thuhet që duhet të ketë njohje reciproke. Së fundi pastaj e pam edhe deklaratën e ambasadorit gjerman, e cila për mua është mjaft e rëndësishme, duke pasur parasysh që ambasadori gjerman faktikisht përçon mesazhet e shtetit të tij. Shteti gjerman është një ndër faktorët kyç kur është fjala për institucionin bashkim evropian. Dhe në fund, në qoftë se analizojmë tani si retorik fjalës, kur flasim për normalizim, atëherë shtohet pyetja çka quajmë ne normalizim në mes të Serbisë dhe të marrëdhënieve në mes Serbisë dhe Kosovës. Normalizimi vetvetiu mund të nënkuptoj pikërisht njohjen e ndërsjellë, për shkak se nuk mund ta quajmë normalizim nëse ne qëndrojmë në një status quo. Serbia e mban Kosovën në preambullën e saj kushtetuese si pjesë të Serbisë, vazhdon me këtë politikë të cilën deri më tani jemi mësuar ta shohim. Pra, përfundimi është që edhe atë që e thot Hill në një farforme nën kupton pikrisht atë që e thot edhe Hovenier këtu. Madje shpesh herë thuhet a janë të çakorduar ambasadorët. Unë mendoj që mund të jenë fare lehtë, madje të akorduar edhe atë mirë. Por këto deklarimet i bie që deklarimet i kanë të çakorduara ose paktën edhe vetë kjo peshja shpesh të ndryshon këto deklarata apo ndryshon pozicioni tyre, ka shi proceset, apo janë kryesisht pra diplomatike, politike? Po pikrisht atë dua ta them, që unë i shoh më shumë si deklarata politike dhe diplomatike, me një gjuhë diplomatike. Tashti duhet ta kemi parasysh se në politikë të jetë rëndësishme janë momentumet e caktuara politike. Dhe tani po jetojmë në një momentum të jetë të ndryshëm nga ato momentumet, po e them, po i quaj ashtu, të para 3-4 vjetëve, për shkak se ka ndryshuar bota. Dhe tani edhe gjuha diplomatike, edhe gjuha politike ndryshon konform nevojave politike dhe momentumeve politike. Pikrisht, kjo është edhe arsyeja që Hill e ka një gjuhë nga një që neve na duket tjetër, e Hovenier një tjetër. Ndoshta po të kishin të dytë pozicionet të ndryshme në kuptimin e asaj që Hovenier të ishte në Beograd dhe Hill në Kosovë, gjuha e Hovenier do të ishte gjuha e Hill dhe anasjeltas. Pra, gjithmonë duhet ta kemi parasysh që edhe shtetet funksionojnë me momentumet të caktuara dhe, çka është e rëndësishme, gjithmonë synohet që mos të humbin partnerët dhe të krijojnë partner të ri. Do të thotë, politika e jashtë me shekullit 21, diplomacia e shekullit 21 quhet e suksesshme nëse vendet kanë arritur që të krijojnë partnerë dhe jo armiq. A është kjo pak a shumë themi si gjujtje e fjalëve ndaj qeverisë? Si po mendon,
Po, kur po thoni pra që është e rëndësishme me i rujt partnerët, shpesh keni pas kritika pikrisht nga i qeverisë. Po, shiqoni, e para duhet ta kemi parasysh që së paku nga aktorët më të rëndësishëm politikë amerikanë thonë që ne partnere kemi popullin e Kosovës, që automatikisht i bie që marrëdhëniet me qeverinë e Kosovës janë të ftohura. Dhe po, po e them, po është një farë gjutje, sikur që e në drejtim të qeverisë, por shkak se mendoj që qeveria duhet të jetë e kujdesshme, sidomos kur është fjala për partnerët kyç, tanët, të i ruaj ata, dhe mendoj që po që se do të kishte një komunikim të shëndosh të mes të qeverisë dhe të partnerve, atër nga ana e qeverisë nuk do të vrejhej fare tendenca që nga partner të cilët nga kanë përkrahur neve historikisht të mundohet të krijohet një farë, ashtu të them, armiku, gjithmonë duke dashur që fajin e vetë të hudhë diko, apo fajin për dështimet e veta të hudhë dika tjetër dhe të kërkoj faktor, fajtor, më falni, diko tjetër, tash të kërkimi këtyre fajtorve ka rritur që të gjindet edhe të shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe shtetet kyqe aleate të Kosovës. E kjo i bën jashtëzakonisht shumë dëm Kosovës, i bën jashtëzakonisht shumë dëm qeverisë, por rrjedhimisht Kosovës si vend dhe popullit të Kosovës. Pa, dhe në çështje të fundit, zoti Canaj, është folur këtë ditë për raportin e shefit të diplomacisë evropiane Josep Borrell që lidhen me masat ndaj Kosovës ose sanksionet ndaj Kosovës ose mundësinë që ato të hiqen gjatë kësaj periudhe. Ky raport ende nuk ka marrë epilog. Si prisni të shkojë kjo? A do ta zë themi edhe vera Kosovën me këto sanksione teksa milionat po vazhdojnë të humbin? Po shishoni edhe i raport do duhet të bëhet në komunikim me aktorët tonë politikë, dhe tani nuk e di se cili është raporti apo deri ku shkon komunikimi i aktorëve tanë edhe me Borrellin. Kjo mund të zgjas mirë, po deri sa ta shohim raportin, është vështirë që të bëhet edhe një analizë, për shkak se edhe në raportet gjithë e dim që deri në momentin e fundit mund të presim diçka tjetër, por pastaj në momentin e fundit edhe mund të ndryshoj. Kjo ka mund edhe të ngjaj me Borrellin, i cili ndoshta deri në momentin kur u tha që edhe një javë kërkohet që të përfundohet raporti, ka pasur diçka mirë, po ka mund të interferoj diçka tjetër. Ta shohim dhe ta presim. Nuk është se pres kush e diçka nga ai raport, pos një farë, ashtu të them, përshkrimi punës dhe i vështirësive të Borrellit që i ka pasur gjatë vitit para se të shkoj në një pushim vjetor. Por mendoj që edhe këtu duhet të jetë të jetë vigjilente qeveria e Kosovës dhe duhet që të tentoj që të komunikoj me bashkësinë ndërkombëtare, për shkak se pikë fundit është një raport që në fund të fundit do të mbetet dhe edhe ai pastaj mund të ketë pasojë. Gjithashtu, kur është në një fazë, a pritet të ndikoj realisht edhe kjo tash çështja zgjedhjeve? Koha dhe të vinë odhecit e rritë ose barësit e rritë institucioneve atje? Absolutisht po, se tashti koha e zgjedhjeve, pastaj mbaret edhe kush vjen në Parlamentin Evropian, pas kyre zgjedhjeve i kemi zgjedhjet në Amerikë, dhe mendoj që edhe një periud ne do të qëndrojmë në statut, në një status quo të tillë, mirë, po njëkohësisht nuk do të thotë që do të mungoj presioni për të dyja palët, edhe për Serbinë edhe për Kosovën, që të implementohen disa marveshje. Tash se a do të ketë ndonjë rezultat, nuk e besoj, për shkak se të ke fundit dikush dikujt duhet të i përgjigjet, dhe momentalisht edhe në Evropë duket sikur që nuk dihet se kush kujt do t'i përgjigjet deri në përfundim të zgjedhjeve. Pastaj e pamë edhe çështjen e
pas zgjedhjeve parlamentare që edhe Macron faktikisht i shpalli zgjedhjet me 30 qershor, nëse nuk gaboj. Duhet ta kemi parasysh që Macron është një faktor, apo Franca është një faktor evropian dhe edhe kjo pastaj do të ndikojë. Kështu që pres që do të ketë një zgjatje më largë se sa shtatori apo tetori. Ndoshta do të ketë zgjedhje në Kosovë para se të përjetojmë këtë presionin e bashkësisë evropiane dhe bashkësisë ndërkombëtare. Faleminderit shumë zotit Canaj për kohën edhe për gatishmërinë.